Në pikën turistike të Syrit të Sheganit në Malsinë e Madhe është organizuar Festa e Peshkut. Ky event përfaqëson edhe çeljen e sezonit turistik për vitin 2023 në Malsinë e Madhe dhe ka për qëllim promovimin e vlerave natyrore të zonës së mbrojtur të liçenit të Shkodrës, në veçanti të monumentit të natyrës Syri i Sheganit dhe zonat përreth tij, si dhe mbrojtja e florës dhe faunës kundër praktikave jo të qëndrueshme të peshkimit. Realisht ne themi liçeni i Shkodrës. Faktikisht ne nuk kemi xhelozi, si i thojmë liçenit të Shkodrës, por realisht 70% e gjithë territorit të liçenit të Shkodrës, të cilë është pjesë e territorit të bashkisë Malsisë Madhe, disponohet nga bashkia Malsisë Madhe, dhe ne jemi koqen në prapambetin fakt që ka patur kjo vilë liçenore, por me mesazhet e qartë që ka dhënë nga 2015 e këtej, bashkia Malsisë Madhe me investimet që kemi bërë nga territori nga Via Vrakës deri në Han të Hotit, besoj se kemi kthyer në një perl të vërtet të bukurisë natyrore që ka gjithë territori i bashkisë Malsisë Madhe. Peshkatarët u them me plot fjalën, i them që duhet të lëm pak edhe pjesën e peshkimit jemi më racional, duke qenë se kërkesat, paketat turistike që po vinë duke u shtuar, po kërkojnë transport, udhime në pëlqe. Këtu ka zonat më të bukura në Shqipëri, zona Malsisë Madhe, që nga Via Vrakës deri në Han të Hotit, është perlë nga pasuritë, nga zambaket, nga furnizimi i shumë speceve që këtu i ngrenë folet dhe shtohen, dhe ne si komunitet, ne si shtet, nuk i kemi punë të ndara, sepse vërtet ne jemi autoritet menaxhues i zonës mbrojtur, por gjithçka ne bëjmë në bashkëpunim, qoftë me bashkinë, qoftë me Ministrinë e Turizmit e Mjedisit, qoftë me Agjencinë Kombëtare e Zonave të Mbrojtura. Ky aktivitet synon të kthehet në një festë tradicionale lokale, ku vlerëson dhe promovon jetën tipike të banorëve të kësaj zone dhe produktet vendore. Syri i Sheganit, ku organizua ky event, është një ndër bukuritë dhe pasuritë natyrore që ka Malsia e Madhe. Vetëm 40 minuta larg nga Shkodra, është një destinacion që ja vlen të promovohet e zhvillohet për një përjetim ndryshe, pasi ofron një pamje të maniçme.